Korporatës Alba Grupi bashkangjitet divizioni Express Service me teknologjinë e fundit të maqinerisë për vetura dhe kamion. Me goma të brendeve premium, Michelin, Continental, Pirelli, si dhe General Tire dhe Cormoran. Vajra motorik botror Castrol, BMW, Mercedes, Audi, Volkswagen dhe pjesë originale. Servisimin e veturave dhe kamionve, reklazh edhe për kamion e vetmja në Prishtinë. Distributor ekskluziv i veturave SsangYong me motorë vendorues të shpejtësive të Mercedesit,